Zoti Osmani, si e shihni rolin e Fredi Beleri, sidomos pas incidentit të fundit në Tiranë? Unë kam thënë që fillim të herës, Fredi Beleri ishte një kartë e Athinës për të luajtur për nevojat e saj, e përdorin dhe do të vazhdojnë të përdorin deri sa të kemë nevoja ta për nevojat e tyre, për të përcjellë mesazhet e Athinës nga personazh atipik siç është Fredi Beleri. Mua më habit dhe do të vazhdoj të më habis vazhdimisht fakti si është e mundur që Athina, që pretendon se është nga fundamentet e kulturës, qytetërimit evropian, demokracisë, lirisë, si mundet të lejojnë qarqet dhe elitat greke të mendimit dhe të politikës që Greqia të identifikohet me një personazh si Beleri. Gjithsesi, kjo është një zgjedhje e tyre. Shpesh herë ti nuk e ndalon dikë të vetvritet apo të marrë poza prej budallëku. Gjithsesi, status quo-ja është kjo, pra situata është kjo. Ata kanë zgjedhur të luajnë me Fredi Beleri, kanë planet qarta në jugë të Shqipërisë për greqizimin e jugë të Shqipërisë, dhe ky ishte plani i Fredi Belerit për të ardhur në bashkinë e Himarës, pa i mënjanuar gjithashtu edhe problematikat që ka patur leadershipi socialist apo i rilindjes, pra me problematikat me dosjet e pronave, me abuzimet. Ka një plan të qartë për të greqizuar jugun e Shqipërisë, dhe ky ishte plani i Fredi Belerit për të çuar në 20%, siç e parashikon kushtetuta, numrin e minoritetit, gjë që do të hapte rrugën për ngulljen e flamurit grek nga llogaraja deri në qafbot. Sigurisht ata nuk dalin hapur, sepse luajnë me violinën e bashkimit evropian dhe të integrimeve evropiane. Rama e menaxhoi këtë situatë duke e përdoru gjithashtu në favor të ti, ja doli Rama që ta ndërtoj narrativën mediatike dhe politike në Shqipëri, që ai është duke luftuar me planet shoviniste greke dhe me lojtarin e tyre Fredi Beleri, dhe në një kohësisht e luajti këtë lojë dyshe, si gjithmonë. Nga njëra anë, pra, bënte një betejë me Fredi Belerin, betejën që ai pretendonte, pra se bënte spaku dhe drejtësia, dhe se ai nuk ndërhynte tek punët e drejtësisë, dhe nga ana tjetër përkëdhelte Miçotaqesin duke i çuar aty ftesa për të ardhur dhe për të qenë i pranishëm tek përurimi i bustit të babait të tij në jug të Shqipërisë, çka nuk e përfilli edhe Miçotaqes. Marrëdhëniet e Shqipërisë me Greqinë do të vazhdojnë të diktohen nga rrethanat dhe zhvillimet gjeopolitike rajonale, do të vazhdohen të diktohen nga kursi amerikan për rajonin, do të vazhdohen të diktohen nga sfidat e reja gjeopolitike pas nëntorit. Grekët dhe serbët po presin me qetësi olimpike dhe po ruajnë momentin historik, kur Tirana të ketë një rrëshkitje të këmbës, apo kur Tirana të ketë një erozion, apo kur pllaka tektonike në Tiranë të lëvizin, që ata të rikthehen tek ëndrat e tyre famkeqe, qoftë me ëmbrojtje e pirit në Shqipëri, qoftë në veri me ndarjen e veriut të Kosovës, apo me kantonizimin e saj. Pra, janë të gjithë lojtarët rajonal, janë duke pritur zhvillimet gjeopolitike, janë duke pritur luftën në Ukrainë, janë duke pritur zgjedhjet amerikane, janë duke pritur atë që po ndodh në Shqipëri me reformatimin e klasës së re politike, nëse spaku do të vazhdojë deri në fund të jetë i pavarur dhe të jap ndikimin e tij, apo do të kompromentohet rrugës dhe do të prish atë që ka ndërtuar. Si do të luajnë lojtarët e Tiranës? Kjo mbetet për të parë. Dhe me që zoti Osmani, zoti Lalla, ceku zgjedhjet në Amerikë, Trump apo Harris, si do të ndikonte zgjedhja e njërit apo tjetrës në krye të shtëpisë së bardhë? Flas për Shqipërinë. Ne shqiptarëve nuk na intereson është Harris apo Trumpi, janë zgjedhjet në Shtetet Bashkuara të Amerikës, vendosin votuesit amerikan, si njëra si tjetrit fitoi, politika nuk besoj se do ndryshoj për disa vende shumë vogla siç është Shqipëria, Maqedonia, Serbia dhe këtë. Por ato që mendoj që Harris ka përfituar dhe Trumpi do humbi, do vazhdojnë ato proceset ligjore. Është e sigurt që Harris ka përfituar, jo Trumpi. Të nuk e them nga mendja ime se dua unë, thash nuk jam tifoz për te Shqipërisë, i ndonjë vendi fitovi ky apo fitovi ai. Unë respektoj votat e çdo kombi, çdo vendi demokratik dhe nuk dua që të bëj të tilla tifozllëqe. Por mendimi im është që ka përfituar Harris dhe këtu do jemi, shumë shpejt do ta marrim vesh që do jetë. Nuk do të ndodh.
në Shqipëri, si do të ndikojë në Shqipëri, në Kosovë, më pas në luftën në Ukrainë për të kaluar deri te lindja e mesme. Si e parashikoni ju nëse do të zgjidhet Harris? Dy skenaret e mundshme, nëse do të jetë Harris apo do të jetë Trump. Po le ta marrim me zonjën Kamala Harris në fillim. Do të thoja këtë gjë, geopolitika amerikane për vendet e Ballkanit nuk e di për lindjen e mesme, se s'kam shumë njohuri çfarë bëhet andaj, nuk ndryshon. Fajin e kanë vetë shqiptarë si në Kosovë, si në Shqipëri. Ne na përkrajmë si Shtetet e Bashkuara të Amerikës edhe vendet e tjera, por ne kemi politikanë të dobët që shiten e blien dhe bëjnë keq përdorimin e votës shqiptare të ekonominë shqiptare. Nuk besoj se ka ashtu. Kosova është ajo që është, duhet të jemi realistë që Kosova nuk u çlirua nga shqiptarët, po çlirua nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe NATO-ja, dhe ne duhet të ulemi para atyre se ata si do sillen. Shikoni geopolitikën çfarë bën në Kosovë, me fjalë nuk ka asnjë ndryshim, asnjë njohje e tre nuk ka, që kur zoti Albin Kurti ka ardhur, jo se duhet ta kritikoj, por që kur vuri shefe kabineti një shtetëse të Shqipërisë me shtetësi greke dhe origjinë greke të udhëheqin qeverinë e Kosovës, ku ka shumë probleme të brendshme atje me emrin e zonjës Azonjush Dejona Mihali, pra ka shumë pikë pyetje. Do të them këtë gjë që fajin e kanë vetë politikanët tanë që janë si në Shqipëri, si në Kosovë, po qoftë dhe në Maqedoni politikanët shqiptarë. Amerika nuk mundet të ndërhyjë me forcë të bëjmë këtë. Amerika të përkra, kur ti hecën, Amerika hecën me hapat e breshë. Gjithsesi, nuk duhet të harrojmë marrëdhënie tensionuar të qeverisë Kurti me ish administratën Trump. Ndërko ka patur edhe tashmë në kohën e qeverisjes Biden situata të tensionuara, por jo si në kohën e Trump. Albin Kurti është zhgënjimi më i madh për shqiptarët patriot apo dhe dashës, nëse doni ta thoni, unë e njoh shumë mirë, kam bashkëpunuar me atë 15 vite. Albin Kurti që kur mori thash dhe jetë Dejona Mihalin greke me shtetësi shqiptare dhe me shtetësi greke, që kur Albin Kurti bëri disa veprimet që nuk duhet i bënte, ato marrveshje që janë marrvesh, por po e them edhe një herë, zhgënjimi më i madh për shqiptarët atë dashur është Albin Kurti, që na ka zhgënjur, që bëri përplasje të mëdha me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Duhet të jemi, nuk duhet bëjmë lloj fjalësh. Amerika ka shlirur Kosovën, ne duhet të pajtohemi. Ashtu sikur Amerika dy herë ka ndihmuar Shqipërinë që të mbijetojë si shtet. Ashtu sikur vendet e tjera europiane dhe ministryja dhe Turqia kanë mbështetur gjithmonë Shqipërinë kur pretendimet serbe dhe greke kanë qenë edhe në 97. Prandaj them që Albin Kurti ishte zhvillimi më i madh, edhe pse e ka ndihmuar shumë Shqipëria që Albin Kurti të jetë kryeminist. Besonim se ai do bënte diçka atë dash diçka ndryshe, por ai na zhvillnjevi, thash edhe ai ka probleme shumë të thella me Dejona Mihalin, ka një dosje të rënd nga informacionet që kam unë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe ky është zhvillimi i madh. Prandaj është sa më shumë themi hym sham në ujë të trupta në Kosovë të shpërndot. Për të kaluar pak tek zoti Osmani, miliona amerikan votojnë sot për presidentin e ardhshëm. Ndërkohë që parashikohen trazira pas rezultatit të zgjedhjeve, gara është tejet e ashpër, rezultati sipas sondazheve është shumë i ngushtë, ndërkohë që të gjithë presim me padurim sytë sot janë nga Amerika e gjithë bota tashmë. Sepse zgjedhja e presidentit të ri do të ndikojë edhe në fatet e botës. Po, Fiori, gjithë sytë e botës janë drejtuar në Washington, pasi janë zgjedhjet më të rëndësishme të historisë planetit. Jemi në moment gjeopolitik jashtëzakonisht të rëndësishëm, ku do të ndryshojë kursi i orientimit dhe drejtimit planetit. Shtetet e Bashkuara të Amerikës vazhdojnë të jenë drejtuesit e botës deri në këtë moment, pavarësisht se ka dalë Rusia, Kina dhe boshti i lindjes që kanë synojnë ta zbresin nga froni i botës. Ajo që ndodhë shumë shkurtimisht për gjithë audiencën tuaj të nderuar, ajo që po ndodhë është shkurtimisht dy grupe të fuqishme në SBA, po përballen, se cili prej tyre kanë se cilën respektivisht Kamala Harris dhe Donald Trump përfaqësues. Njëri grup do që bota të drejtohet si pas këndvështrimit të Trump, dhe grupi tjetër brenda SBA-ve do që bota të qeveriset si pas këndvështrimit Kamala Harris. Ajo që po ndodh është se është një garë shumë e ngushtë dhe fitoria do të përcaktohet ngushtësisht në ato që quhen zonat e lëkundura apo 7 zonat kryesore të cilat përcaktojnë të ardhmen e zgjedhjeve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Amerikanët që do të vendosin për të ardhmen e Shtetet e Bashkuara të Amerikës
për rjedhoj edhe të gjithë botës, është një pjesë që quhen late deciders, apo që quhen ata që marrin vendimin e vonë. Deri në këtë moment kanë votuar 80 milion dhe janë 7 shtete që do të përcaktojnë fitoren. Janë 7 shtete të cilat janë të ndara në vetvete në dy grupe. Grupi i Wall Blue, pra muri blu, që janë zonat tradicionale të influencës së demokratëve, dhe është ripi i rrezës së diellit, pra ripi i diellit. Shtetet blu janë Wisconsin, Michigan, Pennsylvania, ndërsa shtetet e rrezës së diellit ku ka një dominancë të votuesve të kuq, pra apo të republikanëve, janë North Carolina, Georgia, Arizona dhe Nevada. Të gjithë këta bashkë përfaqësojnë 93 vota elektorale. Për të fituar zgjedhjet duhet nuk mjafton vota popullore masive, por duhen siguruar 270 vota elektorale nga 538 të tilla që janë. 93 vota përfaqësohen elektorale nga këto zona që janë zonat e këtu. Në qoftë se Donald Trump i fiton 4 zonat e tij të influencës tradicionale, që do të thotë North Carolina, Georgia, Arizona dhe Nevada, i duhet pa tjetër që të marë njërën nga Pennsylvania, Wisconsin ose Michigan.